fushat për pensionet apo për pensionistët? Në fakt, është vetëm fjalla fushat ajo që vlen, pasi që se do ishte për pensionistët e that me të drejtë që duhet në bjellur nga pak e për vitë dhe juve edhe nga përvoja ju e dini që reformat më të mëdhaja be në fillim të mandateve qeverëri, se me qëllim që tipet ko për ti zhvilluar, për të mësuar nga to dhe për të korigjuar atë që farë duhet pastaj për uh, qeverisin e arshme. Në fakt, kësaj uh, kohe në gjithë këtë që farë dhe gjojmë, uh, mësë shumë ti janë ato pjesme të cilat uh, neve i shikojmë si dopsi të sistemit, Pra, ajo munges e logarithënjes, po këthejet në një avantaz për ta e, konsideruar si diçka i bëjën pozitive. Në fakt, të gjithë duhet të dëgjojmë se pse është lënë situata në këtë nivel në kuadrë të informalitetit të cili në vëmëndin e publikut, të pak të një janë në 2 dheri në tre momente kulmore në dekadën e fundit, ku viti 2015 ishte një njësje me shumë vrull e luftës ndaj anti-informalitetit në ekonomi dhe ndaj të gjitha tyre që përbëni në rëzik shmëri për bugjetin e shtetit dhe për tregun. Në 2018 -në ishte një qasje edhe me e fort, e cila o angazhuan dhe ekspert nga FBI-a, kompani të mirë një ora prestigjose, të cilat janë marrë me këtë loj qasje, dhe angazhimi i të gjithë strukturave që e kanë dhe tyrë të luftën informalitetin. Pra, informaliteti është njofur si problematik, asë njëherë nuk është ullur, por në momentet që janë bërë aksione, kanë pasur e, efekte afat skurta të cilat kanë produa dhe rezultate që i shërben një qëllimit të caktuar për të treguar që... Në fakta, është informaliteti qëllësi që zgjith problemin e pensioneve? E, informaliteti është pjesa komplementare apo plotësuse e një sërë masash reformuse të skemës. Ajo që nuk kanë do dhe dërta një është që pas vitit 2015 që kjo hyri në fuqisi kuadë reformus, dhe mund të quajmë reformus, pas i patit pak të në tre masa, ku u vendos koncepti pensioni sociali, cili një farë mënyre merë para nga bugjeti, u vendos ajo koncepti i qëndrushmëris skemës me qëllimin që të rriste dhe këtu futet informalitetit të rrisi bazën që të kontribusit më shumë se sa përfitusit, dhe nga nga tjetër edhe pjesa e një kryimi të premisave për të ngushtuar boslikun më disë fshatit dhe qytetit me qëllim që skema të bëhet interesante dhe të rritet interesi për të kontribuar. Pas 10 viteve, paka shumë, vimë në momentin që skema në vetë vete nuk e prodhon të do të efektin, pasi mund të ketë pasur minimalisht diçka rritje për ata që dilnin, edhe kjo nuk qëhet shumë e drejt, por kështë janë në momentin që hyri në fuqia jo, kuptoj që i dha avantajë e një kategorit të Por, qëfar ka kryuar? Ta është më ndërë ato qëfar qeveria duhet kishte marrë masa me ko, është që jo kjo informaliteti aktual, se kjo prodhon efekte për të ardhme, por informaliteti i dekatës parë, dekatës dytë, të pas viteve nëndë e ka rezikuar skemën në vijimësi dhe statistikat dhe informacionet kanë vajtur prej kohës në dyër të drejtusve të qeveris, për të thënë që shiko, këta i që kanë bërë informalitet në vitet 90 dhe vitet 2000, po prodhojnë pak vite pune dhe do marim pension të voglë të pjesëm të quet, apo do marim pension të ullët edhe si kur të kalojnë bi pension e pjesëm. Dhe natyrshëm qëfar ka ndodhur, ndërsa në fillim të mandatit qeveris, rama 1, nivelli atyri që merë një pension të pjesëm e të themi 29%, sot janë bërë më shumë se gjysma. Qfarë është një presion tjetër i shtuar, pra këmbanat e anti-informalitetit duhet kishin në rënd qatëhere dhe duhet ishin adresuar në fillim dhe me mbyllin të themi të mandatit parë. Tashmë duhet kishin problemet të tjera për të trajtuar përsa i përket në mënyrës e sigur të...